kafen, po e kërkojnë ndërkombëtarët, atëherë kjo është një kafe tjetër dhe nuk mund të jetë kafja e njëjtë. E thot Kurti, nuk e di nëse e paska marrë pak cilin lloj kopimi nga shembuj që jep Spahiu në studion e politikës ose jo, vetëm nuk e di nëse pajtohet me këtë ke drejt ta thuash edhe në këtë debat që jemi duke e bërë me zotin Gash. Sigurisht nuk ka kuptim autonomia në autonomi. Nëse Kosova, nëse Serbia konsideran Kosovën provincë autonome, asociacioni është një formë autonomisë se sërbën Kosovë, atëherë kjo i bjen me konë autonomi në autonomi, përkatësisht i bjen me konë shtatzani e bebes akoma palind. Në thonë, që është një loj absurdi. Prandaj, ajo që ka duhet me ndodhë, dhe më thonë, minimumi është që të njëtën ditë, njëtën moment, kur të ngritët flamuri Kosovës në Beograd, mu në nënshkrua formimi asociacionit. Në të kundërtën, na mund të dëmtojmë vetë vetën, si që kemi dëmtuar në të kaluarën, duke bërë ato provizionet e planet atisore, duke realizuar vetëm ato që kanë qenë në interes të Serbisë, për jo ato që kanë qenë në interes të Kosovës. Për shembo, në planin atisore të kemi edhe mënyrën e pagesës, edhe këto qëto që apëmënohë me vot tash, në vitin 2024, në më honë sa 17 vjetë mas planet atisore, dhe që su realizuë dhe që Amerikanë po thunë ka doli më sugut një se koren kjo punë, a ne në s'kemi diskutu fare për decentralizimin, s'kemi diskutu fare për, po, thjesht i kemi bo, edhe për komunat e reja sërbe, na kem mujt me thonë, po, bënë një hap, tu, na e bojmë një hap, ju një hap, na një hap, ose paralelisht hapat në mënyrë që mu realizue komplet plani atisorit dhe ju vëtëm pjesa që është në interes sërbis dhe jo pjesë që... Komplet është zbatu pëllë atisoj, Zotis Pahiu. Gabim fatali. Jo, po mëse qitë publikun në lajthitje pa asyje. Sepse duhet pik për pik me më mërë, na e na i me këtë notë. Nuk dëpreva. Jo, pa sërbë përbemi në dëpreva, Zotis Pahiu. Po, së dëpreva kur... Flani atisoj dhe ka qu Kosovën, e ka përgadit Kosovën, e ndën komtarisht me shku me 17 shkut, me morë pavarësi, që pej pëllës gjëve se ke po shkut. Si e kërkun, si e kërkun. Unë e ku e ti jetë dikuna? Si e kërkun, si e kërkun. Ka për ledzoj edhe njëherë, se... Ti tash po mendon që ti din me ledzojnë, zdi ledzim? Po ja që unë e ledzova për sëri. Unë e ku më shku analiz një 30 herë për pakon, Zotis Pahiu, për të problemi e to që ti e ngonë veç vetën. Edhe i ledzojnë nështë ta veç vetën. Që aty ki problem ti? A do me ti bo do pytje, pra, mas më thu... Po, unë e këtu provim nuk jom, shko aty në 80 vjeqarën e bo në pytje atjen, në koleqë. Po, anë, tregoj publikut, tregoj publikut që... Publikut i kum të regullë që 14 vjetë, gjithë qka, e se kum mashtu si ti. Qysh në plan të atisori të ke... Që ti këtë onë 3 mujë ditë ka mësë gjithë që ashtë ke me shkullu me Serbinë, e jonë që 7 mujë, që i ka ndodhë? E vërtet që i ka përmendur luftën, po luftën për... A më në 3 mujë ka thonë? Po luftën për përmend vëqishë edhe sot. Të inteligencës janë të e po utë njëtë... Nuk është e vërtet, që është e vërtet, o manipulim me publikut. Që e po të tregoj, vetëm një, në planin atisori të ke mënyrën se si do të bëjnë pagesën e pagesat Serbia në Kosovë, pensionove tjera. Duhet për mes bankav të licensume, Po mështë mbanemi të këto teknikalitet dhe se ata po përën që spajon. Ako më nuk u realizu, ty po thua realizu në planin atisori, nuk u realizu, vetë faktin që su realizu e pikë, dhe më dhe su... Nuk është realizu, spajon. Sepse ka posë bankë. Dhe Matoshi, Spahiu dhe Matoshi. Në valëmi të këtë raporti... Krimi bordit të përbashkët mes komunës veriore, komunës jugore të Mitrovicës. Nuk është kriju. So është kriju se së ka një ideje e polës tënë. Na kemi neglizhu. Shkëtutje. Matoshi... Që të po thamë që nuk është realizu... Senet që kanë qenë interes të Kosovës nuk është realizu.